më temë respekt për çka ke bën Big Brother, se ta thash nuk di fare çka e bër Big Brother, po realisht më preku ajo shprehja që çfarë arrita apo çfarë apo fitoren apo ja dedikoi babës. Ka qenë 24 dhjetor edhe për asikun që i do të fiks me datën që kam hinë Big Brother 24 dhjetori, po ishte 2020-ës edhe ka qenë ora me orën tonë, do me thonë këtu bide diku ora 10 edhe më mërë baba në telefon për në Amerikë dhe më thotë, po të marta një thotë me të rukë kryshlinjat se mrapa duket nga kesë valë se gjithorojnë e kështu, ja i thash nuk quet, i thash unë 12 ose quet heqe dhe mille telefonin, e mirë dhe. Në 11:30 më mërë një shok që ishte në Amerikë. Edhe e dija që rrita aty. Dhe më thotë Luiza, unë direkt, ha si je, i thash se thash po më rrote për Krishtinë, edhe ai. Ë mirë ta po, dëgjoj tha, ka ndonjë diçka tha, i ka rrotha babës tën Luigjit, se Luigi ka pas baba, i ka rrotha Luigjit në fark tha, po më duket tha, është keq puna, se po do të asim më thonë, është fatale, si më thonë. Edhe në atë moment e mylla, mora nanën, nana më tha ku e morë vesh ti para nesh, si më thonë atje, dhe mbyllën telefonin, zvanunën mrapa do me thanë edhe morën e më thanë që ka ndru jetë. Ishte shumë e vështirë se ishte edhe periudhë pandemijet, për punë avionash, udhime e kështu dhe banoj për të ardhur trupi nga Shtetet e Bashkuara në Shqipëri, por ishte dëshira e tij që të varrosej në Shkodër tek vorret e Rrmajit, që i themi ne, tek vorret katolike në Shkodër. Dhe ashtu e bëra, erdhi, u bë ceremonia dhe kur kam hyrë, domethënë, thosha inshallah po e bëj krenar. Është shumë e fortë kjo dhe nuk më duket se e kanë thonë mrekullisht kush e ka thonë që kur vdes baba bëhesh burrë dhe kur vdes nana bësh fëmijë. Por nanën të kesh me jetë sa më të gjatë, uroj. Ndërkohë që ti fëmijë e ndërkohë.